Është mirë që qytetarët të informohen lidhur me gënjeshtrën e radhës për spitalin në Fier. Kryeministri dhe shokët e tij shpronësuan banorët prej tokave të tyre, sepse kështu e vendosi dora vet, meqense duke bredhur në Shqipëri, vëreti një vend bosh pa e ditur se ka pronar aty, dhe me një të rën lapsi pregatitet kantieri. Se fushata po afrohet te pragu derës, duhen mbuluar paratë darkës së Nusretit dhe të impostohet imazhi i punëmbarusve. Dikur në kohën e komunizmit thoshin i ka rënë plani kësaj zone. Edhe kësaj here propaganda e sëmur për të pastruar parat në shëndetësi u servire qytetarve si një investim galopant për qëllime elektorale, ku sipas të gjitha ngjasave jeni humbës. Jeni humbës sepse kësaj here është populli, ai që drejton gishtin ndaj lavatrices së rilindjes që pa pushim pastron parat e pista të zyrtarve të bonusit të 20%. Nuk ju shkon hiç roli babaxhanit teksa bëni sikur dialogoni me pronarët. Jeni katrahur në zhvatjen e pronave. Shembuj ka sa të duash. Zhvatja e pronës së mulletëve pa kompensim për restaurimin e pazarit të ri. Shpronësimi me dhuni banorëve te stacioni trenit. Zhvatja dhe dhuna e ushtruar pranë astirit. Dialogu me pronarët për teatrin kombëtar degeneroi në dhune në shkatrim të vlerave kulturore të vendit. Po, teknika sa më shpejt të lutem. Prishja pa kritere vilave të Tiranës së vjetër, tani hidhet në lojë edhe Radio Tirana, e cila po përgatitet për dhunimin e radhës. Ju nuk pyesni për vlera kulturore, për të drejtat civile për qytetarët. Ju jeni kloni atyre që prishën kishat e xhamit për hatër të ateizmit. Ju jeni bita atyre që konfiskuan pronën e pronarve. Të mos flasim pastaj për mashtrusin e Tiranës që blen vilat me lekët e vjerrës. Ai është varmisi kulturës. Të vjen keq që këta të rinë në moshë qeverisin Shqipërinë me vlera diktatoriale. Pregatituni, Radio Tirana do të transformohet në një kult shumë katëshe. Nesër e ka radhën prona juaj.